Në aktivitetin Hangart, kryeministri Edi Rama prezantoi të dhënat për buxhetin për artin, kulturën dhe trashëgiminë kulturore, e cila është rritur me 45% krahasuar me vitin 2024. Rama u shpreh se po punohet për një sërë skemash të reja në shërbim të artistëve. Ambicia jonë është të rrisim në mënyrë të konsiderueshme vit pas viti burimet për kulturën dhe pjesë e këtij qëllimi është edhe vetë organizimi i ri i ministrisë. Ne kemi rritur ndjeshëm buxhetin, jemi duke punuar edhe për një sërë skemash të reja, të cilat besojmë do t'i vinë në shërbim njerëzve të kulturës. I pranishëm në këtë aktivitet ishte edhe Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, Blendi Gonxhja, që deklaroi se risi është fondi i rrjetëzimit të art kulturës. Viti 2025 si rrjedhojë do sjellë 3500 evente nga skena e pavarur artistike, institucionet e artit dhe kulturës, po i bashkoj pra të gjitha, javët ndërkombëtare të kulturës dhe shtojmë dhe ditët kulturore shqiptare jashtë. Risi me rëndësi është dhe fondi i rrjetëzimit të art kulturës për 3 vjeçarin 2025-2027 i buxhetuar nga MEK-i në vlerën 6 milion euro të tjera për ndërhyrje në objekte trashëgimie, monumente kulture private, publike, qendrore dhe vendore.